përshëndetje shikues të dashur të emisionit rit, po takojmë edhe kësaj here si gjithmonë në bashkëpunim edhe me Avicenën ku çdo herë pretendojmë që t'ju sillim story sa më të bukura, po dhe mbi të gjitha shumë sensibilizuese, siç është edhe rasti sotëm, që po e përfshijm pak edhe shkollimin, po nxancat, po në të njëjtën kohë edhe mjekësinë, kështu që afërmi e kam Arta Maliqe, e cila është mjekë familjare, që me shumë kënaqësi ka pranuar që sot me qenë prezente në shkollë, në një prej shkollave të Prishtinës kësaj radhe në Emin Durak, që paraprakisht mi u dhan pak këshilla dhe fëmijëve se sa me qenë kujdesshëm gjatë këtyre temperaturave tepër nxehta, e pse jo, çojmë se ka edhe disa pritëne që ndoshta ka nevojë edhe me bën një ekzaminim. Arta, shumë kënaqësi që të kemi sot. Gjithashtu faleminderit për ftesën, kënaqësi është edhe imja. Ndjehem e privilegjuar që të jem në një shkollë ku fëmijët edhe vazhdojnë shkollimin këtu, po edhe kanë edhe përfundimin e vitit shkollor. Gjithashtu e shoh të arsyeshme që paraprakisht, para se të fillojnë edhe pushimet verore, ku edhe mundësia për rritjen ose shfaqjen e helmimeve dhe ose intoksikimeve me ushqim është shumë më e madhe, dhe për këtë e pam të arsyeshme që të vim në shkollë të informojmë pak fëmijën dhe popullatën. Në veçanti, popullatën që është më e prekur ose ka një mundësi më të madhe ose më të shtuar për të manifestuar këto lloje të simptomave ose këto lloje të sëmundjeve dhe të helmimeve me ushqim. Sot e kam pa të arsyeshme me ekzaminu një fëmijë i cili po pohan që ka ankesa dhe ka pas simptoma të vjedhjes, barkqitjes dhe në fillim të këtyre, para se t'i shfaqin këto simptoma, ka pas pak temperaturë. Po e shoh të arsyeshme t'ja jap disa këshilla gjithashtu fëmijëve dhe ta bëj ekzaminimin si bëhet ekzaminimi i barkut dhe një anamnezë e shkurt në lidhje me si është ushqyer ai fëmijë, çka ka konsumuar para shfaqjes këtyre simptomave dhe mënyrën se si mund ta trajtoj paraprakisht një herë në shtëpi me metoda shtëpiake, me anë të ushqimit dhe të terapisë orale. Pastaj nëse nuk i shfaqen ose nuk shfaqen përmisimet, nëse nuk ka përmisim, e shohim të arsyeshme që pacienti mund të vijë të trajtohet dhe të ekzaminohet qoftë në qendrat e mjekësisë familjare më të afërta ose te mjeku familjar mund çdo herë të vijë edhe në Avicena ku mund të bëhen edhe ekzaminime të ndryshme për ta gjetur edhe shkaktarin e mundshëm që ka shkaktu diare, djelin, barkqit, do me thonë, po, dhe këto simptomat tjera. Në ndërku që po flasem edhe kemi me bërë këtë proces edhe një pytje po do me të pytë, ta është temperaturat vetë si janë ngritë, sa keni po raste në punën tane deri tanes që kanë ardhë fëmi, po dhe të moshave tjera, sepse dim që kjo pjesa helmimeve, mos kujdesi ushqimit, na prek gjithë neve. Faktikisht kove të fundit, do me thonë me rritjen e temperaturave, sidomos në këtë dhe ditëshin e fundit, kanë filluar shfaqjet e këtyre simptomave vjelljes, barkqitjes, temperaturës së kopaskoshme, si pasoj pas konsumimit të ushqimeve, të cilat ato ushqime kanë mundur të jenë të kontaminuara me ndonjë bakterie, apo edhe si pasoj e virozave ose viruseve që mund të bartën, në popullat dhe që japin këto lloje të simptomave. Po zakonisht për këta shkaktar duhet të mirët mostra, duhet të mirët fecesi, do me thonë mostra e nevojës të madhe dhe të analizohet, qoftë për virus, por edhe bakterie. Të gjitha këto mund të bëhen edhe në institucionet shtetërore, po mund të bëhen edhe në institucionin privat, si që është Avicena, i cili i ka dhe i ofron të gjitha kushtet për ekzaminime të nevojshme, por edhe për analizat e domosdoshme që janë për ta gjetur shkaktarin e mundshëm të këtyre sëmundjeve. Këqëra dhe, dhe më thonë vrejë që është doktorirëse, dhe më thonë dire më njësë mërët më nafur për kritë procedurat që ka janë, për pushën që i përket, kështë që mi që kemi një artë tilë, një doktorisht tilë, që pse ju për kritë këto ankesa që i kemi më drejtu tek Arta. Kështë që Artën s'po e mundoj ma shumë, sepse kemi tash procedurën se që ka kemi me bo, edhe po i takojmë edhe pak fëmita, po jo? Po, pa tjetër, faleminderit. Për momentin, jemi duke bo palpimin e abdomenit, do me thonë barkut. Së pari fillojmë palpimin e barkut në tërë pjesën e barkut, në mënyrë që ta shohim se mos ka pacientja e cila i ka këto simptoma, vjellje, barkqitja dhe dhimbje të barkut, mos ka mund të temi defans muskular ose një loj forcimi i barkut, në mënyrë që ta përjashtojmë sëmundjet tjera të cilat mund të jenë me karakter kirurgjik,
por të cilat na japin të njëjtat simptoma sikurse helmimet me ushqim apo edhe infeksionet e traktit tretë apo infeksionet alimentare. Fillimisht fillojmë palpimin sipërfaqësor në tërë sipërfaqen e barkut. Nxënës të dashur, ju kisha preferu që çdo herë para se të konsumoni ushqim t'i pastroni duart, por gjithashtu edhe pas konsumimit të ushqimit t'i pastroni duart. Dhe shumë e rëndësi është që ushqimin t'a përdorni çdo herë aty për aty dhe të mos e përdorni ushqimin që kanë dendur ose është përgatitur shumë kohë më parë. Gjithçka tjetër që duhet themi është që të kemi kujdes sidomos në produktet e qumshtit, produktet e mishit, vezët dhe produktet tjera. Nxënës të dashur, edhe një këshill të fundit për ju, që besoj që është mjaft e rëndësishme sidomos në këtë kohë kur temperaturat janë mjaft të larta, ju preferoj që nëse luani jashtë ose edhe keni simptoma të vjelljes dhe të barkëqitjes, t'i kushtoni shumë rëndësi konsumimit të ujit dhe të lëngjeve në mënyrë që të mos dehidroheni. Jo vetëm shkaku i temperaturave, por edhe ta evitojmë rrezikun për shfaqjen e sëmundjeve të ndryshme, por edhe të sëmundjeve me simptoma gastrointestinale. Faleminderit shumë, apo përshëndesim tash na doktoreshën Arta. Hajde apo i themi mirupafshim doktoreshët. Mirupafshim. E të dashur miq, takimi jonë vetë se përfundoi. Unë paraprakisht në hyrje të krejtë sesori ju paralajmërova që jemi në shkollën e Mendoraku, ku bashkë me drejtorin Visar Osmani, cili gjithmonë është i gatshëm që më na mirëkëprit, sidomos kur kemi me dhënë edhe mesazhe të tilla, siç edhe i dha mjekja familjare Arta Maliqi, ku ndrejt disa prej nxënësve që tash me temperaturat e larta që janë të nxehtë të madh, besoj që janë shumë efektive dhe shumë produktive, po paraprakisht përfalëndroj shumë edhe drejtorin Visar. Si kalove sot me neve edhe bashkë me stafin Avicenës? Gjithmonë, rrisi është prania e stafit Avicenës, që falendrej shumë. Urej që story tila me mesajë se më sensibilizu se ndodhen sa ma shpesh, e për ty s'kemi komend. Ti e motor i promocionit shkollës, që të falendrej shumë. Na e cakëm edhe në fillim që një përparësi shumë e madhe shkollës ju jeshe keni kuzhinën, që nështë ai kufizën paka shumë edhe krejt ato këshilla që i dha Arta dhe atë frikën që nështë a shumë prindzancave mujnë mu helmu. Sa është një plus i madhe për ju? Është një plus i madh se diskutuam edhe me doktoreshën më herët ka qenë problematike frekuentimi apo lëvizja e nxënësve jashtë oborrit shkollës në lokale ndryshme që thjeshta e kanë gjallë frikën e nesër se çka konsumojnë, çka blejnë, çka marrin dhe ne kemi vendosur që të vendosim një standard të ushqen gjithë barabartë, thjesht mos të marrin ushqim nga jashtë ku si njohëm ata operator, nësa ushqimi që përgatitet mbrana është shumë i sigurt. Dhe sot s'ka ndodhë asë një rast, një piesë e caktume marrin ushqim kuzhinë, një piesë e marrin nga shpia, por e veçanta është që këtu servohet gatuhet mrena, edhe ajo nga ka bon mundi ma mirë, sepse e shofëm me sy, jo në gjitha kontrola ka në baza javore prej stafit shkodës, rrëtë afatit, rrëtë kemi kërku edhe ndihme inspektorëve jashtë që në Ledvin kontrolët her pasere dhe nga jashtë, por me gjitha inspektimet që janë bërë për jashtë kanë rezultuar që gjendja është më mirë se çdo shkollë tjetër. Samir, gëzohem për këtë. Faleminderit shumë për prezencën tënde mbi gjitha edhe që na pranove bashkë edhe me doktoreshën. Edhe për fund, ëmbëlsira, për fund doktoresha, që shkalove sot në përshëndetje të fundit edhe tu falëndrojshëm që i dha këto këshilla për këtë nxënës, po edhe për shumë persona tjetër që na ndjekin përmes kësaj historie. Faleminderit shumë edhe për juve. Është kënaqësi çdo herë kur mund të jap këshilla dhe ato këshilla sidomos dëgjohen nga popullata e moshave shkollore ose fëmijët, të cilët besoj që çdo këshillë dhënë gjatë procesit mësimor
e marrin shumë të mirë qenë dhe tendenca për ta aplikuar është shumë e madhe se sa kur e dëgjojnë diku tjetër ose e marrin prej këshillën prej ndonjë familjari. Kështu që gjatë procesit mësimor, besoj që është shumë efektive këshilla. Faleminderit që Faleminderit E të dashur miq, kaq nga kjo storie, kaq nga ky takim, po besoj që ishte shumë produktiv e ne ju ftojmë që të na ndiqni gjithmonë në TVN, në storie tjera dhe sidomos në emisionin e ri. Faleminderit shumë.